Tranzicioni 23 veçari i vendit tonë është shoqëruar gjatë asaj kohe dhe me një faktor negativ, ku një nga më kryesorët mbeti shkatrimi i pasurive, siç janë dhe pyjet. Fenomeni i prerjes së tyre është i pranishëm nga veriu në jug, duke shkaktuar një masakër të vërtet ekologjike, dëmet e së cilës ndoshta askush deri më sot nuk i llogarit. Megjithatë, pavarësisht se spata nuk ka kursyer as pajisje kombëtare, zona në të cilën ndodhemi me kamrën tonë i përket kodrave ku ndahen kurbini dhe lezha, pranë fshatit Berzane. Ndryshe nga çfarë kishim parashikuar në këtë vend, ndeshesh me gjelbërim i cili duket se është ruajtur me fanatizëm, jo vetëm nga efektivat e shërbimit pyjor, por edhe nga banorët vendas. Kjo ekonomi mbrohet dhe administrohet nga drejtoria e shërbimit pyjor dhe ne kemi personel të veçantë që punojmë për parandalimin e prerjes abuzive, për rënjen e zjarrit dhe për zhutin e palishme nëpërmjet sektorit rrugës natyrës. Ne kemi edhe bashkëpunu edhe me komunat për mirëmbajtjen, për parandalimin e zjarreve, sepse këto kanë qenë problem shqetësues për ne. Ruajtja e këtyre pasurive natyrore, zhvillimi të cilave kërkon vite të tëra, natyrisht që duhet të jetë në sinkron me policinë pyjore, komunat dhe vetë banorët, pasi në shumicën e rasteve janë këta të fundit që bëhen shkaktar për gjendjen në të cilën ndodhet sot shumica e pyjeve të Shqipërisë.